protest, protest dhe vetëm protest. Qytetarët shqiptar, duke filluar nga interesi i tyre kombëtar, tek shëndeti, vendi punës, depat e tyre, ndjejnë se janë në rrezik të madh. Ndjejnë një thirrje të brendshme se duhet me çdo kusht t'i dalin zot vetes, të marrin në dorë fatin e tyre, të fëmijëve të tyre dhe vendit tyre. Kjo protest është e hapur për të gjithë shqiptarët dhe është me datën 7 korrik në ora 7 të darkës. Në Tiranë, në rrugë dhe sheshin e saj më të mëdha, ku? Tu, sigurisht, tamton. Tirana e tëra do të derdhet... Para shqiptarëve në radhë parë dhe natyrisht do të protestohet ndaj qeverisë, parlamentit, mund të them se me vendosin e monizmit dhe zhdukjen e check and balance, kushtetut shmëria e kësaj qeverie ka rënë në mënyrë përfundimtare. Midis Taulant Begos dhe Gentian Sharrës ekzistojnë të paktën mbi 50 telefonata dhe mundet me 10 mos 100 kilometra zbardhje të gjata në këto biseda. Biseda nga ma të ndryshmet që e faktojnë Taulant Begon antar të inkriminuar kokë e këmbë nga të bandës së famshme të Elbasanit.